çiptar. Me vllazën jeni tu vra, në 100 qeta jeni shpërnda. Sa thon kam fe, sa thon kam din, njëni jam turk, tjetri latin, por jemi vllazën të gjithë morët mirë. Prifnit e hoqën, ju kanë hutue për me ju damun me ju vërfnue. Vjen njëri huj e ju rinvotër, me ju turpnu me grue me motër, e për sa pare që do të fitoni besën e të parve, të gjithë e haroni, baheni ropt e njërit huj që nuk ka gjuhen as gjakun tuj. Leonora Elmazi. Leonora, në toni, se çfarë është jeta e të rindve në manastir, si do mos të reja? Jeta e të rejave në manastir është, nuk ka jetë shumë për të rejat, ne për në këto mbramje e shifemi gjithë, argëtojemi këtë natë, të nesër me nështë prapë njajtë, nuk ka shumë jetë. Do me të prej rastin në rast, po, argëtojemi? Po. Po pëse është kështu puna, pëse nuk organizojnë e të zhvillonin një jetë? Nuk e di, s'ka... Takon të rinve? S'ka do një organizim në manastir për të rinë të argëtojnë ma mirë në atët natët mentoj të kalojnë ma ashtu, do një vend ku mbliden shqiptarët nuk ka, nuk dalin shumë për të rejave, nuk e di se va, ose shpytjen fanatiku nuk e di, po marra, vesh në përmbramje gazmore shqipen me gjithë të rejat. Në to mbramje gazmore, si arktojnë, këtu një përni me shokët të shoqet, dhe qëfar jetë i shvillonë i barë në të mbramje gazmore? Në këtë mbramje kalëm shumë mirë gjithë, të shoqërohemi, se veç këto e kemi, ku jemi bashk. Edhe këtë na shohim ta kalojmë sa më mirë. E çka mendoni për emancipimin të femrës të manastirit? Nuk e di, s'ka në një emancipim shumë të mirë, po se di, femrat nuk janë ajk lira si që duhet, me të tjenë ta kalon jetën, veç si që duhen, nuk e di, s'ka shkollim, s'ka argëtim, s'ka punësim për gjithë të rinjë, jo veç për femrat. Ose një prindër nuk e lëshon femrën të punojnë në çdo vend, a nuk është mirë ajo? Nuk e di. A dhe ma keq është, kur nuk e lëshon të shkollojë? Po, e ma keq është ajo, se mundet me shkollën të punojë vetë si çdon, shkollojë çfarë don, po s'ka kushte këtu në manastir. Çka mendoni ju nëse kishte pas një shkollë të mbesh në Shqip? Po. Në manastir. Do të kishin vazhduar të gjitha vajzat? Besoj se do të kishin. Shumë ta do të kishin vazhduar që kanë dëshirë për shkollim. Ato që kanë dëshirë të madhe, shkojnë për vende tjera, ama duhet financime më të mëdha. Aktu në manastir s'ka shkollë, pa duhet shkojnë Prishtinë ose në Tetovë. Ashtu e prit nuk e lëshon vajzën që shkojë vetë në qytet kuj. Po që është shkaqet që nuk e lëshon? Po dhe është shkaqet materiale, apo janë shkaqet e fanatizmit të prinderve? Mentoj se është ma shumë fanatizmi i prinderve. Para ne që kemi edhe dy të ri, një të ri edhe një të re të manastirit, të cilët do të na tregojnë për hallet e tyre, për jetën e tyre dhe çka kërkojnë nga jeta. Para nesh e kemi miftar Klenjen. Po ne rinia duhet me punë, sigurisht edhe prinderit tanë, dashamirët, dhe ata duhet jenë me ne, që këshu mbrame gazmore të bajnë ma shpesh, që të rinë të bashkohen, edhe jeta jetë ma interesante edhe ma mirë. Dret me thanë edhe rini shumë paka, janë të shpërngullur, edhe ashtu që shumë paka, duhet të miren masa ma tepër që të grumbullojnë të rinë, edhe ato që jemi, mendoj, si jemi shumë, po ato që jemi të ngrumbullojme me një vend të jemi bashkë. Në datë që jeni shumë pak, me gjithat e kamera jonë registrojë që jeni mjaftë, por mungon të qka tjetër, mungon organizimi. Organizimi më tepër, po këtu momentalisht manastir kartë dhe fshatrat e Prilepit ka shumë, fshatrat e manastirit, gjithë dhe ashtu u bo një atmosfere mirë sënë të këtë. Onë si gjëvërejta këtu ka edhe prej gostivalit? Po, ka mjaftë gostivalit, ka studenta të Kumanovës, Tetovës, Dibrës, edhe ashtu me rejtë. Ju i përmendët studentët nga qytetet tjerë, si shoqërojeni me ata? Po, me studentët të shoqërojemi mirë, janë shumë, mendoj, nuk janë ashtu që të largohen prej ne,
që qirojnë me ne, neve me ato edhe ashtu kalojnë mirë. Merita Abdullaj, pre manastire. A keni kryen do një shkollë? Po, shkollën të mesme teknike. Qka prit një tash? Po, tash pres të shkruem në shkollën të lartë pedagogike në manastir. Val do të pajtojnë prinderit? Po, pajtojnë. Ju si e shqip një jetën e të rinve të manastirit? Po, me të vërte është kej këtu në manastir, rinia nuk shokerojt shumë, mirë të gjithë ndajemi. Vajza shqiptare nuk dalin shumë, do shta fajn e kanë prindrit, nuk i lejojnë të dalin. Po me të vërtet duhet të dalin, pse duhet të shikojnë jetën të rinis. Kush është pajtor për desorganizimin, respektivisht për mos organizimin tuaj? Po, fajtor mundem të them më të vjetrit, më plejt, duhet të na ndihmojnë për këtë punë, pse edhe vetë nuk mundemi, s'kemi mundësi vetë të organizojmë. Kokeve të fundit ka një dukuri tjetër, shumë negative. Krakas mos shkollimit edhe martesat në moshë të re, të hershme që temi. Si arsyetoni ju këtë? Unë martesat nuk i shumë vajzat të reja martohen, nuk e vazhdojnë shkollën të mesme, duhet të vazhdojnë. Shoqërisë Kulturo-Artistike Bashkim. Po. Dhe plot 2 vjet ishit njëra ndër valtaret më të mira. Si e kalonit asaj kohe? Kohën lutërinë.
Shokiria ishte shumë mira, që kalonim shumë ra, qastet mira. Me zi pritnim që kojmë gjithë në blidhe mja që shokiruemi, po ma shumë zbesoj që nuk është mshel, me të nuk ekziston ma shumë a shokiri. Nuk e di kalonim shumë mira që, gjithë me zveti unë njoftu ma shumë a që, që manastiri kam jafë shqiptar, a me zveti nuk dieshim. Veç ato të shkollës ti me mentoj që kemi mistu bashkë, shumë të tjo. A që e ma shumë bashkëm si tomë shqiptarët më nësit. Kemi qenë në shumë festivale? Po, kemi qenë Strug, 2 vjetë ishim, këngjeho, ishim shari këndon të top, 1 vjetë ishim a që. Shumë mirë kalumë, më besë, shumë e mirë ishte, a kuplita që gjithë shqiptarë, e dinë se gjithë janë shqiptarë me së ty. E ku që ka pajmë për zhdukin e shoqërisë? Nuk e di, ose kryesia, nuk ishte kryesia si zhvetim bledhe të rinë, ose nuk, e të sa që di nuk ishte edhe femra mjaftë, të reja, të marim pes, u paksu shumë numri femrave. Unë besu e që të organizatorët ishte paj, ke të mëshuarit. Më duke të prindrit me në toni? Jo, organizatorët, u lëkeqësit. Po, të kishin dëshirë të ishin ma ashtu do në cëketi, do mundet, do të kishe shoqëri matë mirë, po duesht e organizim, duesht e kryetar si shduhet, duesht e koreograf të mirë. Mendoj që do ishte shumë mirë, që ka mjaft talent mirë manastir, mendoj valtar mirë. Nevzat Recepi. Mbrëmje të këtilla dhe jetën kulturës bavitësit të të rinve e organizon të shoqëria kulturë artistike bashkimi.
Çka ndodhi me shoqërin kulturore artistike bashkimi? Ju ishit njëri ndër valltarët e parë. Po, unë jam valltari i shoqërisë bashkimit, 8 vjeçare. 8 vjet jam ndër shoqëria bashkimi. Unë si antar i shoqërisë, mentoj 11 vjet antar. Kam shumë letre pe kryesisë të shoqërisë bashkimit, pe gazetarit zotit Kenanin. Duhet këto mosha më pleqian, duhet më shumë të angazhohen për shoqërinë bashkimin. Shoqëria bashkimit tashi nuk ekziston. S'kemi gushte, s'kemi sallë, s'kemi. Ju thashë se s'keni lokale. Mirëpon kam informata se lokalet janë siguruar. Po ishin siguruar sa kishim një koncert tashi për së shpejti. Për flamurin, aty në të manastir. Bon prova neve shoqëria, tre prova bon, edhe më shumë lokali nuk e ekziston aty të manastir. Aty për njëshesh edhe ish valtari gjithashtu kolegu i juaj Milaimi. Ju Milaimi, qka me ndonë për jetën kulturore e zbavitësi të të rinve shqiptarë të manastir? Shiko, për mua është shumë mirë, kupton si them. Është jemi mbledhur së bashku. Është edhe mirë për çdo shqiptar, kupton. Problemi më i madh është ke kryesia e vetë shoqërisë, ke kryetari edhe shumë rend. Ke kryetari degës në manastir. Gjithashtu. Ti lësh degë. Ti ka dy parti. E PPDSH-s. Partia për prosperitet demokratike shqiptarëve. Ajo partia tjetër? Partia për prosperitet demokratik. Ato janë angazhoje. Duhet marr masa më intensive. Sa angazhojnë arsimtarët e manastirit për jetën tuaj? Shumë pak. Shumë pak arsimtarët. Arsimtarët duhet të jenë ata që ta eqin valen, si me asistojnë, si thom, ashtu. Ata duhet jenë aj kulmi i shoqatës e i organizimeve, ashtu me rejnë. Qita aktivitetet? Natyra mbush me gjelbrim
shumë valtar, dolem edhe interpret të këngës dhe valës populore, dhe të cilët edhe këngëtari Lir Joker, gropinori shqiptar, Sevdet Gjaperi. Po i faleminderu edhe Shoqërisë Kulturore Artistike Bashkimi nga Manastiri, e cila e më shumë na afirmojti, që na nxorri pak më një rrugë të drejtë. Ju jeni lindur në fshat, dhe keni pas rast të kullot një dhe lop, edhe tele, dhe keni pas, atje keni këndu, gjithësisi. Unë jam një lindur për fshati Dolenc, komunës Manastirit, i ka një 18 km për këtu deri në fshat, rruga për midis Prespës edhe Manastirit. Po jemi marrë me lop normal, se fshati i do gjithë punët, se këngën se kishim shembull si profesional, po si hobi. Shoqëria, edhe më thërritën mua të shkojnë manastirë me një mbledhje. Pas mbledhje ja filluam koncertin e pare kemi mbajtur në manastirë. Po kishte një sukses të mirë mendoj. Edhe ashtu filloj kënga. Do me tanë, para publiku filluat të këndoni si antari Shoqërisë Kulturore Artistike Bashkim. Normal është po, që Shoqëria Kulturore Artistike më afirmojti edhe thashe njerë që koncertin të pare këshim manastirë këtu, për erën të pare që dola para publikut. Me Shoqëri Kulturore Artistike Bashkimi, ju jeni prezentuar edhe jashtë manastirit. Ku? Për jashtë jemi në Strug, në Tetov, në Gostivar, shemu kemi bajtru koncert, në Bramje. Në festivalet, përdo? Në festivalet Strugë dhe Tetov. Sa erë keni marrë pjesë në to? Në Strug, dyerë, anë Tetov, njerë. Ju këndoni këngë burimore të trevës të manastirit. Po, këngë të trevës të manastirit i këndojmë këtu të veriut të mes manastirit dhe Prespës. E që sa më shumë të mundohemi që ti këndojmë ato këngë të popullore të manastirit. Mos jalam haresës. Po, fjallën drejtë. Që të mundemi të arrim një qëllimi më të miri e manastirin mos e lëm prapa, po të ngrim pak më nalt. Dhe ku i mësoni këto këngë, burimor? Këto këngë i mësojmë pe prindrëve shembull, pe gjyshlerëve, pe stërgjyshëve normal. Çka mendoni për Shoqërinë Kulturore Artistike Bashkim? Shoqëria Kulturore Artistike Bashkimi ka manastiri ekziston. A jo me fuqi të plot, po ekziston. Mendojmë që Shoqëria Kulturore Artistike Bashkimi ka Manastiri nuk ka një përkrahje nga partitë politike shqiptare që janë në qytetin e Manastirit. Partitë politike shqiptare duhet më shumë të përpiqen
që kur tu këtë shoqërinë, më falni, shoqërinë kurdo artistike ka manastiri mos e lën prapa. Po çdo herë diet për më rendin e parë. Shoqëria kulturo-artistike bashkimi është sinonimi i manastirit. Ju mendoni se vetëm partit politike janë të detyruar të mbajnë atë apo edhe të tjerë? Partit politike janë udhëheqësit, a kurse kryesia dhe antarët e shoqërisë duhet më shumë ata që duhet të punojnë. Ju keni një repertuar lart të pasur këngësh. Cine do t'i veçoni për aty në vend? Po, shembull kemi këngë të mirë quajtur këtu në manastir që janë. Cilat janë? Cilat janë? Unë i kam shembull Shqipen, hajde Shqipe. Po është Syla Rushja, po është... Qpo vjen gjarë prin kasetën këtë që e bëra matë vjetërën. Po, mendoj që janë këngë burimore këtë manastirit. Televizorin të më
Macedonis, programin në Gjokë Shqipëri. Keni prezentua edhe shpesher në programet e televizionit. Keni marrë pjesë në ato koncerte solemne për vitin të ri. Qka do të thoni për këtë? Aty jemi shumë të kënaqë, ju falemindrojmë shumë ekipit realizuas. Qfar tematike kanë këngët? Tematik do kënë të vendit të manastirit, këngë popullore, burimore të manastirit. Këngë të veriut që amë. Dashurie, po qfar? Ma shumë të dashurie. Dominon gurbet? Po, po, që manastiri është vend gurbet, i gurbet qarve. Kanga tonë është ushqim shpirtënor. Sa është e vërtet kjo? Kjo është e plot kuqishëm edhe vërtet është e plot. Që kanga është ushqim i shpirtit. O, sa ndikon aty migrim? Ikja për në Australi? Po, normal është, është e vërtet që e migrimi popull ikën, shkojnë për në Australi, shkojnë për në Suedi, shkojnë në Danimarkë. O, përndaj edhe ju këndoni kanë gurbet? Po, mendimi tim është rrimi u prosit të gjithë sa më shumë të ti bashkën gjithëm shoqërisë kulturë artistike bashkimi nga manastiri që ti japim një ndim e shoqëria kulturë artistike të ekzistoj si më mirë e si më shumë. Oh,
gëtarëve të shumë që e zbavitnin rinin shqiptare të mënastirit, ishte edhe zonjusha nga Republika e Shqipërisë, kush? Rovina Hoti. Ju që ndruat sonte për të parën herë në mënastir. Çka dini për mënastirin? Është vërtet që për të parën herë mënastir ka marrë dhe mora pjesë në këtë aktivitet i cili u zhvillu për mbrëmje gazmore. Dhe për manastirin normal janë shumë gjëra që unë ndoshta edhe nuk mund t'i di të gjitha, por a di atë që alfabeti është hap aty dhe është një vend i mrekullueshëm, shumë i bukur, ka lloj-lloj historiash. Nuk i pat të rejat dhe të rinjt e manastirit. Çfarë përshtypje u la, çfarë presësh? Të mrekullueshëm janë, jashtëzakonisht mirë. Nuk këndot shumë kangë të bukura, u përcollët mirë, u përcollët me duart rokitje. Çka u porositni të rejave të manastirit? Gjithmonë kështu të jenë të gëzuar. Asnjëherë mos t'jen t'i dhuruar. Me gjithë se edhe këto trazirat janë këshu, duhet gjithmonë t'jemi të gëzuar. Me ndonin e cilat trazirat? Gjithmonë për Kosovën folim. Gjithmonë Serbi e ka pas këtë dhunën, qka janë këto masakrat që ke i bënë, ama nuk pajtohem kur një herë me këto. Keni zbavitje të rinë? Zbavitje ka, ama kur Kosova është në gjendje shumë të keqe, edhe nuk të bëhet zbavitesh. Zombet kanë pushuar të gjitha zbavitje? Kanë pushuar gjitha zbavitje. Kjo është shoqëria tonë, kjo është mosha tonë, kështu të rinjt neve, duhet shumë për së bashku të jemi e të shoqërohemi. Në mesin e të rinjve të mënastirit takojmë edhe një kosovare nga Gjakova. Nga Prizreni. Nga Prizreni. Po. U lutem prezentojuni. Blerta Kasolle. Si keni artë në manastirë? I kom dojtë dhe kom momin prej manastiri dhe shprem dëshirë të vim të vizitojmë se s'kam qenë që 2 vjetë. Si e ndjeni vete në mesin e manastirës? Shumë e knaqër, shumë e lumëtër. Qka vëreni këtu, qëfar përshtypje keni, qëfar mbresësh? Shumë përshtypje në mirë, shumë përshtypje të mirë më kanë lanë, se më ka marrë molli edhe që 2 vjetë nuk kam shku në përdorës, ma më ka marrë molli me ndëgjë të pona ose me muzikë të gjallë, se janë dollë gjithë qka vdekje është. Përshka që të ju nuk ka muzikë të gjallë? Jo, nuk ka asë muzikë të gjallë, veç muzika e vdekur që qanë njëzë gjithë do ditë. Veç të shpia rije nuk dalë heqë, se edhe jam e knoqër që ka marrë për në brengos diqka, se ka marrë të në mesin e juj, se atjet e ne po vriten, po bojnë masakra, së mundem. Po këtë si e ndjeni vetën, ku nuk ka masakra, ku nuk vriten? A petë mirë veç atone që kanë shku njerë për njerë, si janë që shku me të harrume. Qka u porosit një të rejave dhe të rinjve manastirës? Jetë lumëtur dhe sukses në jetën e tyre. Apo qupene në dore moj djalin dhe në stjetru.
Moj samë qenke A i de ligur moj samë qenke Tretur Apo thoje bandilit moj qmaras të kam vetur Apo thoje bandilit moj qmaras të kam vetur Moj samë qenke Ai de ligur moj sa me qenke tretur Apo nënja te ka qupe moj apo te ka gjetur Apo nënja të ka qupe moja, po të ka gjetur E moj samë qenke, a i de ligur moj samë qenke tretur